Gjatë këtij viti, aksidentet rrugore në vend kanë pësuar një rënje të ndjeshme. Sipas Instat për periudhën janar-tetor 2025, aksidentet janë ulur me 16.5%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Pavarësisht shifrave pozitive, drejtimi i mjeteve nën efektin e alkoolit vazhdon të mbetet një nga rreziqet më serioze në rrugë. Sipas një sondazhi të fundit, 20% e të pyeturve thanë se kanë drejtuar apo udhëtuar me një drejtues që kishte konsumuar alkool. Në një sondazh për bëra para pak javësh, 20% e të anketuarve thanë që kishin udhëtuar në muajin e fundit me automjet, ose kishin drejtuar vetë automjetin në ndikimin e alkoolit ose drogëve, ose dikush ata kishin qenë në një automjet të tillë prapë. Kjo është shifër e lartë, të jemi realist, për shembull në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vjet në një sondazh të ngjashëm që është zhvilluar atje, ishte pothuaj 13% niveli i përdorimit të alkoolit, drogë gjatë drejtimit automjet. Të dhënat tregojnë se në mbi 80% të rasteve fajtor për aksidentet mbetet në vetë drejtuesit e mjeteve. Po ashtu sipas të dhënave nga Instat, më problematikët janë të rinj 25 deri në 34 vjeç, që përbëjnë gati 23% të aksidenteve. Ndërkohë për numrin më të lartë të viktimave dhe të plagosurve, Tirana mban vendin e parë, e ndjekur nga Lezhë, Vlora dhe Fieri. Ekspertët u bëjnë sërish thirrje drejtuesve të mjeteve të respektojnë rregullat e qarkullimit dhe të vendosin rripin e sigurimit. Sipas tyre, rripi përgjysmon në rrezikun e humbjes së jetës dhe ul ndjeshëm plagosjet e rënda. Ul me 28% plagosjen e rënd. Pra, nëse dikush pa rrip do plagosej rënd nga një aksident, duke përdorur rripin, ai thjesht mund të shpëtojë me plagosje të lehtë. Pra, shpëton edhe jetën, po të shpëton edhe nga një invaliditet i përhershëm gjatë gjithë kohës, që është barë për personin që do humbi të ardhurën, për cilësinë e jetës të tij, është për familjen që do kujdeset për to.